Ritakohemi përsëri në qytetin e bukur të Shkupit me një intervistë të përgatitur nga vlogeri Alaudini me macën e tij. Për më shumë diçka në intervistën në vazhdim. Përshëndetje, jemi me Alaudinin, influencerin, vlogerin, youtuberin edhe macën e ti, e cila sot do të udok si një superstar taman. Qashtu është? Ashtë superstar. Se njohin ke, qashtu. Kushe një ma saksesh? Përshëndetje, falberit që gjithat ko me bo intervist me macën teve, se s'po thamë me mu se është në list par maca në këtë intervist. Une e kumë shpërndo, kamos. Macën në përjetet sociale, edhe për që ata e njojnë, ama sot diçka tut, nuk ato ne që ishduhet, unë për t'hala fajnë ty. Ok, fajnë në këtë rast. Unë po mene që këtë njerës të mirë i vrenë kafshon, po mene që ato dasht me ikë piti e martë të onë, apë no. Den, apë lirë? Hajtë. A e kape, që shë shtini? Kësh, jo, mu më dënë. Apo më kalëzëm pëse ke martë bashkë që tratë? Po pëse menoj që është... A për vrejtë shqet super ndryshe? Po, jam të vrejtë. Jam të vrejtë, jam të vrejtë. Për që ata të më këshirë muë. Mësë të të. Të është vështë 10 minuta kime ne qëtë, mas nejtë marrëve. Pse ku marrë këtë matë, se është arsuja se më ka dukë për shqien teme ma e heshme. Edhe, dy që ishë gjithë ku më po video në për TikTok që bëjnë, këto ma shumë ti kinest kanë që si matë, për mendimin tem se gjithë më kanë dalë kinest në për TikTok. Edhe të i po ato, më ka lindë një farë dashurie në taj këtime matë, unë për gjithësi i kam qef kofsh shumë. Para matës e këmë pas një Amazon papagall që folin ato. Që e këmë su me fol? Po e këmë su me thonë... A dim po më interesan që për pas emri tanë? Kur gjatë tjetër, se veç u le këmë pas qef të më thoj veç mune. Vëq me të thonë ty Alaudin, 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 kur gjatë tjetër, s'ka di. Tani e mora matësën, kur e mora matësën dhe është me ejk papagallin se kje RF këtë papagallin. Dishu që pritë ke sa flëtëroj, ke hip ke përmi tavolin, këcej, ke imshojke. Edhe më dhëm ke thesha se pe grith, kasit, pe qeron, a i ka edhe... E u dasht me largua ato? E largua papagallin edhe më të majtë veç macin tash. E thet ka, e ke po të kinest edhe t'ka pëlqy veç për pamje estetike, për karakter qysh është, atë ka dalë ma ndryshë se që e ke menu? Po jo, ta shumë vorë, a ke pri cila... që është ma, se ata kinest zakonisht i bojnë gjithë shka në për video? Po, amo, tash janë dy lloje çështë që dukën, domethënë British ka edhe ajo tjetra tash Russian Blue. Shepat? Scottish edhe British, më fal. Vetëm se dallimi i Scottish-it është i kanë veshët e poshtë ato, edhe kanë problemin në pjesën e gjurit. Domethënë i dhomin gjujt me kalimin e kohës të urrit maca. Për atë arsye nuk e ku marr. Scottish-in e ku marr British-in se këto nuk kanë ndaj farë smuje, më thonë. Specifike që du të më kujdes ma tepër për këto. Po, më përgjësi, unë shok të me, në fakt, kam pas maca dhe i kom pas e dalojnë maca për macës. Nëj maca është shumë hiperaktive, nëj kush është shumë pritafshe. E kjo është në mes. Më thonë, nësë nuk është shumë... A më pëtlej kam i vënu aksesor? Jo, më le, po du të me prit për shumë kërë ka atë pjesën të e zonë gjumi. Edhe rrej kur gjozë, bërën të atërë se gje në kautë, që a dush më është mi bostë të shkullë? Qështë e ke zbulu që të tanë të mund është mi vënua se dhe shkullë? A ke provu në vazhdimisht të tanë i ke ronë tjetë? Jo, këshire se une ja vada ble njerës një dress Jordanit, për arsijës unë jam kom basketbolist. Edhe sa e blejta ditën e parë, ta shkytja vënoj macës, kur shkova në shpi, edhe marë macës me avnu drejsin në grithi. Edhe tani e kuptoha që si ka që këto sene. Po, tani hina unë e ledzova pak në internet se qish mund është me adaptu macën me këto sene, u dëshke kadal njerë pak veç kryen me ashti, tani me ejkë drejsin, tani me pravu veç dorën, është një cikur se kjo macë e me nuk rikët një koha së në kerë, u tut ke pikerit. Edhe në vige keqë, unë e kisha qef me marrë në herë edhe me dalë në ikon, nuk ishte adaptu me në kerë. Edhe tani hina ledzova që është të thë
Me mojt mocën, po, me procedura, step by step, tani e kol kerin, mocën e ne, pa levizit kerin, tani e leviz ka pa kerin. Kërë që ato ja ke bua? Kërët, ja ku mbo update-et ka dalë ka dalë. Do dhe thonë, kina mritë e iOS 16 për momentin, tash me update-e. E të në regu, sa vjet i ka? Një vjet. Një vjet? Një vjet i ka. Qështë ta ka ndru kështu rutinën e përditshme, sa ke pas para kësaj, atë ka ndru na i sen? Në mënyrën që hargjën kohën, ose me qka mirë, ose po, atë kanë druna i sen kështu në tansi, se zakonisht njerës që majnë kafsh për herë të pari në drënë gjithë shkafi edhe perceptimi edhe... Mu nuk ma ka ndru shumë rutinën, ma shumë ja ka ndru në nënës teme, se për arsye se une pa ta marë mocën edhe 5 muj pa ta kalu me mocën, tani u dësh me shku në Amerikë, edhe 7 muj se kom pa mocën. Këto ma shumë, dhe me thonë, janë marë këto me mocën, edhe... Do me ta nuk është që t'ka ndru ty se ja gelon në anës tonë, po, e tani kur je këthy atë ka harru, atë ka majtë men. Kishë harru pak, po. Se ditën e parë kur u afroa, dhe që ishë rike si kur si që ta, me tutë. Jo, të është, me tutë, është, por e se ti e këtu, për qatë. Se me marrën e ndorë, apet ka me jetë mirë. Apet ka me të në tumë, po. Në artë one. Edhe, ma shumë ja ka ndru rutinën në anës teme, dhe që ishë në anajme e ka shumë për qefi, edhe, biletash, unë ja gjeta një mocë tjetër, se kjo është moshkëll, dhe gjeta një femë, dhe thashtë, ti majtë u dijat. Adhe kur e po, nona që e humpruat, mocën ja bu një hek maket. Adhe përse një të aratë, ishtë njët, njët, po, njët, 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 ja bu një hek maket se kjo këkësi e rrugës, mu konë, lema veç simbë. Do me thonë kja ka me konë vetë mja mocë në shpini, familjes. Po, për që ata veç simbë. Për që dashtë, ndështë ta mana tona, si dijet. Po, e kuplon të tu bazut ajo, filmi Simbës. Si ti kur je shku në Amerikë shumë me Simba pa babën e vet, po, mas të kur jam këthy, unë i këpru këtë isha e pomarë, këm qu, këtë. Edhe tani u kompletu familja. Familja, ka përbëndu filme. Ti kështu si influencer, youtuber, edhe vlogger. Po, me rast edhe kauqa, i bëj kështu tapacert kauqa. Po, e kemi pa shpesh herë se ja u festojnë edhe ditë lindje, të i bojnë këtu ahenjë, të ndryshme për me festu momente, caktu me tjetë e ftyne. A e përfshin edhe këto në celebrimet e tua, për shambull, a ja feston ditë lindje në Simbës? Kur e ka ma mirë me dvej? Tash edhe pak kam e pas ditë lindje, më thonë se kërë kom shku me janë dzerë pasaportën, dhe më kanë lipë një datë, kur ka linë, unë nuk e dyshe se e po marëm pak ma vonë se me linë. Okay. Edhe e kom bo me ditë linjën teme. Dhe më thonë e kom shqyri në shkort, në 11 datë. Njerë kena mi afestu ditë linjën, tani e kena edhe një manifestim tjetër, ka i 6 mui i 7-it në të nxehen pa të kohët. E kena manifestimi ku kena me bo dhe synet. Edhe të shumë i ta shket, mërë kena mi afestu. A kome kona hengu i madhë? A ma i madhë për gjindja për synet ti? Se kom hyën e të një faqë në Facebook, që është një grupë Animal Lover. Edhe aty ka me quat ftesën. Edhe kush do në armë, kush do me qenë, me macat, me kafë, qka kanë e ti marin kejtë. Edhe kena me bo një darë sëmë të madhe, me thonë. Aja këtë li ato teshat e kaltër ta ka puqin këto? Po, i ka në shpi, po ato nuk do shta mi zbulu tash, ma mirë, kur të vere, të me thonë, koha. Të me thonë, juftoj edhe njerë me marë pjesë në atë emision. Edhe keni me pa besoj se kam i thonë në shka mirë. Estrada që i lëshojnë kanë këtë matë në zeta verës edhe ti e të eru i qënë e tine këti për verës. Po, që të jam të eprit, ma mirë verës se dilin problemë. E kuptushme. Edhe grube qartë na vinë, pak gjymë, pak shishe, pak ma shumë në atë kohë. Do me thonë, ato mujnë me përcjellë. Në nxemi pak shpenzimet për një vjetë komplet që akum investu, për hajen, për ato gjonat, këtë besoj kam u kam mirë. Shpenzon shumë në shqem se po vreje që është pak si ti kështu në konstrukt? Po, thash, të u bazu se kjo përlat me 8 pitbulla, edhe këtë u shqe me haje speciale. Qka për shumë? Do me thonë, në mujtë ka një kinxë, ha? Pak hajgore, se kjo është shumë një macë që i zgjedhë hajet edhe mish nuk ha heqë. I ha vetëm ato hajet e vejta që ja blej, për ndry që shpenzim për Simbën mujtë e kom 50 euro. Për haje, për vitamina, për sene, edhe për naj aksesuar me isen. Për ndryshe... Garan 13 shkojnë për ushqime, tjera për aksesore dhe tonë. Jo, bese, ajo firma e hajës që është pak e shtrejt, këtu në Shkup nuk e dit është për mene tjera. Qysh është? Se të u bazu se në Shkup nuk është trejgu shumë që kanë njerës të kafsh në për shpia, adha për atë arsuje i bëjmë, për në përgjësi, në fakt janë gjonat për kafsh janë shtrejta. E vërtet. A menon që lu në rol ushqime që ja japë në zhvillimin e kësoj?
Shumë, unë mënoj që shumë lor rol për arsye se i kum pa dhe macat e tjera që kanë shok të mi për shemëll që i rujnë në përshpia, dyqysh... Gzofje, nuk e kanë. Nuk e kanë njëjtë. Për atë arsye, unë mënoj në maksimum i dhonë edhe nëj vitamin, nëj sen, po edhe ato hajet për shpërblim që janë nuk janë në ali heqë. Po vrejhet. Serë nuk ka qef, i gjuj ha. Edhe pa bu kur gjo heqë. I që kur gjo. E kështu atë vynë ko mu marrë me të në aspektin që me lujta, ka qef me lujta, ka qef më shumë e nejtë? Më varët, kur ka qef, kjo ven me lujtë. A për shemëll ty kur ki qef, jo. A më me raste, për shemëll, ja ku më gjithë një pik dop, se tash, se s'po t'ishtë me ta shpjegu, e pa ta blinë Amerikë një alti, kështu, ato që e lujnë Fortnite-in e din, një altit Fortnite-it edhe ajo është me pluma sikur nuk synger, sikur nuk e di, shumë buta janë ato. Pirofar. Qa shtu dishka me thonë edhe kur ja gjuj ato ndukët materiali asoj, i pëlqen nga në kop, ma bja pet ja gjuj, ku e di, veç mas që asoj, bëndë me thonë, ka reakcion, kështu më përgjësi për cëneve tjera, edhe për laserit, më falë. Edhe laserit. Edhe laserit e ka qef shumë. A më do me thonë, ka ka matë normal aktive, po. Që kështë me nuti për njerës që me ndojnë që macat nuk lidhen me pronari, nuk ngoj, nuk janë të binduna? Se di macat me pronari, vesh pronari me macat në mundet mu lidhë shumë, në tu bazu të vetë, unë e du shumë dhe nere me nëjë thamë, parëna me më hupë, simba që kështë avoj, ditë që unë api gjumit e shof që aty është, ha buk që aty është, dalë, këthena është be që aty është, ka levrit, edhe, edhe dhe qysh, mësot njëri të e pa tankohen macën. Thash, kjo është ma shumë i letë me nanën teme, se kur ugon i vogël... Ka pas kujdesin matë? Jo, kujdesin matë matë, po ka pas një aksesor në qafë, një loj kaishi, edhe une nuk ja kum shtërëngu shumë, ja kum lëmë lirë po, ma pak si te për lirë ja kum lëmë. Edhe kjo ka shti komën aty, të aksesori, edhe ju ka nëllë frimë. Edhe ka po në ona edhe ka nga qpejt e ka zgjidhe dhe prej ati momenti me nëmën tema është i letë se diqysh nuk t'i duke të sigur heroj që ja ka pështu jetën. A kina i këshilë për njerë që dojnë me marë këtë ratës? Jo... Qka i këshë preferu ose qka i këshë thonë me pas kujdes para jo, të me marë me... Jo këtë ratës, vetëm, po veç kësha pas që e më një thonë krejt njerëzve, po se që është këtë kod dimri që është, maksimum kujdesën edhe për kofsh që janë rrugë, po këtën nuk ju kushton kur gjon 1 euro, 2 euro me shku mi u ble ushqim, 2-3 ditë mi ushqi se nuk janë edhe shumë... Ushqimore, që ka mbesin shpër? Nuk janë edhe shumë shtrejt a mu kujdes, mësë shqim një kofsh si kur kanë mejt edhe tash dunimi maltretu ose në isen, bojnit kujdes shumë për kofsh, se sërëzisht edhe ato kanë jetë edhe ato kanë një shpirt, janë gjuna me një fjallë edhe du të mu kujdes për dresa janë të kriju me epizodit, pëse mos më kujdes edhe na. Si të mos neve na bjen barra me madhe, të pak të nëse nuk kujdesa, mos me bo edhe ma shumë da. Mos me bo da, mire thave, bravo, që të më kipë lëqi. Bravo, Roxy, bravo. Fajmë derit shumë. Ishte knatësi të kishëm një vlogger, youtuber dhe influencer si puna jote të zbashku me këtë superstarin tanë. Fajmë derit për juve, shpresojmë të takomi për synë të lëkin e macës, kur ta kemi verës. Na kemi me kont parë pa aty, me një peshqesh aty. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër, dhe këshirë më sajtë një durë, thotë. Jo. Nësë është të verë në e parë. Falë ndërë në shumë, ej. Falë ndërë në shumë. Falë ndërë ti, edhe më nësë më marë, tash. Se bolë nejti me njerës të mirë, letë këtë të njëri alo më i mirë. Në vazhdim të flasim për një nga racat më të bukura të macave, atë të racës siameze. Sot, pothuaj se në gjdo shtëpi ka një përfaqësuese të macëve, me gëzof ose me flokë të lëmuar, në varësi të preferencave të pronarit.
Pronarët e kafshëve shtëpiake me flokë të gjatë, si që është macja persiane, i konsiderojnë ato si më të bukurat dhe më të denjat, edhe pse luftojnë pa u lodhur me flokët e tyre. Ato janë jashtëzakonisht të ëmbla, me sharm, me ngadalësi të rafinuar lëvizje në për apartament dhe kjo sjellje sugjeron origjinën e tyre aristokratike. Kjo racë ka kaluar në për shumë transformime. Disa prej tyre janë dhe rezultati mutacionit, kurse të tjerat të evolucionit. Adheu i maceve persiane është rajoni iranian i Khoranasit, nga ku ato u sollën nga një italian në Europë në shekullin e 16. Në ato kohë, shumica e racave i morën emrat e tyre nga vendi origjinës, dhe kotelet me flokën e gjatë nuk bëjnë përjashtim. Që nga ajo kohë ka pasur shumë fotografi, gdhendje me imazhe të përfaqësuesve të kësaj race, por të gjitha dukeshin ndryshe nga njëra tjetra. Pas shekullit të 19, tiparet e përbashkëta u bën mjaft të dukshme, duke përfshirë putrat e tyre të shkurtra dhe të gjera, kokën masive të rrumbullakët dhe gëzofin e gjatë. Macja persiane fiton formën e saj të veçantë të kafkës në vitet e 60-ta, pas përzgjedhjeve eksperimentale në SBA. Mëtej në Evropë kishin dy lloje macësh, të vjetra dhe atyre ekstreme. Persianet dallohen para së gjithash nga një hund e vogël, e gjerë dhe pak e përmbysur. Macet me hund ekspresive i përkasin racës American Extreme. Përfaqësuesit klasik europian kanë një hund të zgjatur dhe pak të kthyer lart. Ato dallohen nga të tjerat nga prania e këmbëve të shkurtra dhe të forta, të cilat arrin një peshë deri në 7 kg. Devijimet e kësaj race konsiderohen si një fytyrë rrafshuar ose e zgjatur, një bust i lehtë i zgjatur, duke përfshirë këtu dhe probleme me frymarrjen dhe sytë e tyre të përlotur. Shtresa e pabarabartë, luhur ose e lëmuar nga të rresat konsiderohen gjithashtu si disa avantazhe. Treguesi i një race të pastër është përputhja e kafshës me standardet e njohura, dhe kontrolli i këtyre kryhet pa dështuar në shfaqjen e maceve, ku gëzofi duhet të jetë në 12 cm me qime të buta individuale, të cilat gjasojnë në flok të hollë dhe të trash. Në gjoks, supet dhe një jakë të zgjatur, e cila përfshihet nga një strukture me ndafsht gëzofi. Trupi mund të jetë i mesëm ose i madh, i vogël dhe me këmbë të shkurtra por mjaft të forta. Një shenjë e mirë janë qimet e dala midis kthetrave. Shpatulla duhet të jenë të gjëra dhe sternumi duhet të jetë i zhvilluar mirë. Koka po ashtu duhet që të jetë e rëndë, e madhe, e gjerë, por që korespondon me madhësinë të gjithë trupit. Nofulla e poshtme duhet të jetë e theksuar, hunda pak e përmbysur dhe e gjerë. Balli duhet të ketë formën konvekse dhe veshët të jenë larg njëri tjetrit, të vegjël, të rrumbullakosur dhe të vendosur poshtë me disa flokë të spikatura. Sytë po ashtu duhet të jenë ekspresiv, larg njëri tjetrit, të rrumbullakët dhe me një shkëllqim. Në total ekzistojnë 3 lloje të kësaj race, nga të cilat mbashtuesit ose pronarët e ardhshëm të kafshëve duhet që të udhëhiqen nga macja e vjetër angleze persiane nga shekulli 19 i Britanisë së Madhe, me vendlindjen e felinologjisë Angora, ku dallohen macet franceze me flokë të gjatë. Disa janë të lehta me një palto të hollë gëzofi dhe një surat me maj. E dyta që nga viti 1887 mori emrin zyrtar persiane, dhe ato ishin me një kokë masive në formë të rregull, duke përmbajtur një palto të trash gëzofi. Standardi evropian i cili u formua brenda 20 viteve të përzgjedhësve pas krijimit të një specie ekstreme në SBA. Pamja klasike që rezulton është e zakonshme në Europë. Ajo përbëhet nga një hund me gjatë, pak e përmbysur, së bashku me një ball konveks dhe nuk ndryshon në të gjitha tiparet e tjera. Kurse pamja ekstreme u shfaq rreth viteve 1930. Ku persianet egzotike ka një hund të rrafshuar me faqe të plota, gjë që e bën fytyrën më të bukur. Një mace persiane ka rreth 100 ngjyra të ndryshme, duke përfshirë ngjyrën e zezë, gri, të bardhë, krem, të kuqe, blu dhe atë me pika ngjyrash. Prandaj në klasifikimin e tyre, ato zmbrapsen kryesisht nga ngjyra e syve, dhe në varësi të këtij kriteri, macet janë me sy blu, të verdhë, të gjelbër, dhe hija e gëzofit ndikon në çmimin e një koteleje.
Në pamje të parë macja persiane të tërheq me pamjen e saj të jashtme, po ashtu dhe me disponimin e saj. Ajo është mjaft e këndshme, e gëzuar dhe argëtuese. Në të njëjtën kohë ajo është mjaft krenare. Me gjithë pamjen e saj si zonja, ajo tregon një epërsi dhe lëviz pa probleme në për apartament me dinjitet, ose ullet e qetë, por në atë mënyrë që ajo të jetë e sigur dhe të vërehet. Ajo dëshiron që të bije në pa. Macja klasike persiane ka shumë cilësi të këndshme. Ajo është e përshtatshme për shtëpi dhe nuk mund të jetojë jashtë asaj. Është mjaft e besueshme dhe e dashur, po ashtu mësohet shpejt me njerëzit dhe shpesh zgjedh një të preferuar mes të gjithë familjarëve. Është e qetë dhe ndonjëherë ngadalt. Faktikisht ajo bën gjithçka ngadalt. Me hir, dinjitet dhe nuk shqetësohet asnjëherë. Rallëherë bën zhurm, edhe ato e bën vetëm për të tërhequr vëmendjen. Ajo do të ulet dhe do t'ju shikojë me sytë e saj të mëdhenj në fytyrë. Me një temperament të qetë dhe flegmatik, ajo është mjaft lozonjare dhe aktive. Ka knatësin që të luaj me fëmijët dhe të takoj pronaret pas punës. Po ashtu është një kompanjues shumë e mirë me qendë. Është e zgjuar dhe mësohet shpejt me stërvitjet e lehta. Ajo nuk bën asgjë kur me nxitim. I kushton shumë kohë vetës dhe pushimit. Macja persiane është shumë e dashur se macet e zakonshme. Ato kërkojnë butësi dhe vëmendje të vazhdueshme nga pronaret. Ju duhet që të siguroheni që të merrni një top ose ndonjë lodër tjetër. Ata janë vazhdimisht duke pritur për lojra argëtuese. Nëse mërziten, mund t'ju kthejnë shpinën dhe as të mos ju kushtojnë vëmendje. Mjaullia e tyre e këndshme dëgjohet shumë rrallë. Ata zgjedhin një anëtar të familjes që i bindet dhe i respektohet, dhe nuk u pëlqen të jenë vetëm. Lëvizin nga dhoma në dhomë për të qenë gjatë gjithë kohës me pronaret e tyre. Kotelet persiane janë shumë aktive dhe zbavitjen me pamjen e tyre të lezeshme duke lëvizur vazhdimisht. Kafshët shtëpiake të tilla lehtësojnë mirë stresin dhe tensionin tek të rriturit, dhe për fëmijët ato bëhen lodra të preferuara prej pelushi. Mirë po, macja persiane kërkon kujdes më serioz dhe më të përpikt nga të gjithë. Ju duhet të kujdeseni për të çdo ditë, përndryshe rrezikoni të humbni gëzofin që jepet. Gëzofi i tyre mund të ngatërrohet dhe më pas të shfaqen pika tullace. Kur bleni një komplet për macën e tuaj të racës së pastër, ju duhet që të siguroheni që të merrni një kreher të rrallë, furça me fortësi të ndryshme, shampo, balsam dhe pluhur. Puna e bollshme e kanaleve të lotit kërkon pastrimin e flokëve rreth syrit. Kujdesi i vazhdueshëm metodik do të ndihmojë për të lënë persianën si një aristokrate të vërtetë, siç është ajo. Ajo ka nevojë për larje të rregullt, krehje të përditshme, fshirjen e qosheve të syrëve dhe po ashtu larjen e dhëmbëve dhe veshëve. Përpara se të lini një mace persiane në shtëpinë tuaj, sigurohuni që ilaçet dhe kimikatet tuaja shtëpiake të jenë të fshehura sa më thellë që është e mundur në dollap. Këto janë mace mjaft kurioze dhe mund të luajnë me çdo gjë. Ushqyerja e macës persiane është mjaft e rëndësishme, për shkak se ndikon direkt në pamjen e saj të jashtme, e cila e bën aq aristokrate dhe të denjë. Me ushqimin e duhur, një mrekulli e pastër do të jetë e shëndetshme, e lumtur dhe në mirënjohje do t'u jep dashuri dhe do t'ju shtojë dashuri. Ushqimi dhe kujdesi i duhur ndikojnë drejt për drejt në numrin e viteve të jetës. Persianët klasik dhe të vjetër anglez jetojnë mesazhtarisht 20 vjet, ndërsa raca me ekstreme me hund të shkurtër deri në 15 vjet. Që macja persiane të mësëmurët të jetojnë një jetë gjatë dhe të lumtur, mos i jep një gjallë, qumsh tjetër yndyror, peshk lumi të papërpunuar, salam, kocka dhe mish yndyror. Macet persiane sëmurën mjaft rrallë, dhe kjo është një nga racat më të shëndetshme, edhe pse kujdesi i dopët dhe keq ushqyerja do të çojë në një sëmundje. Shumë sëmundje mund të fitohen tashmë në pleqëri, për shembull problemet me stomakun, zemrën si rezultat i një diete të dobët, dëmtimi i lëkurës për shkak të kujdesit jo të duar dhe problemet me dhëmbët. Gjithashtu një rol jo të vogël luan trashëgimia, e cili provokon sëmundje të ndryshme. Kjo mace është e veçantë në çdo aspekt dhe historia e origjinës së saj është plot sekrete. Pamja e tyre përfshin shumë ngjyra, por më e rëndësishmja është se sot njihen deri në 3 standarde. Këshillat e veterinarit janë gjithmonë të rëndësishme për mirëqenjen dhe shëndetin e kafshëve tona shtëpiake. Prandaj, doktor Kreshniku ka përgatitur disa nga ato për juve. Përshëndetje. Në këshillën e sotme ne do ta diskutojmë një temë shumë të rëndësishme sa i përket maceve dhe maqorëve.
Si sot kemi zgjedhur një këshillë e cila do ta ndihmoj shumë në bashkëtesën me macen, përkatësisht me maqorrin. Do të flasim pra për sterilizimin e macave dhe njëtën kohë për sterilizimin e maqorve. Sa i përket temës së sterilizimit, po fillojmë tek macet. Tek macet duhet që të sterilizohen për shkaqe të ndryshme dhe si arsye më elementare dhe më kryesore e cila është përdoret për sterilizimin e macave është arsyeja sepse ne kemi të kontrolluar popullsinë e macave. Domethënë me sterilizimin e macës ne mund të themi që do të kemi një numër të kontrolluar të macave, prezenca atyre e madhe në ambientet e jashtme paraqet problem domethënë të përgjithshëm për shëndetin e tyre. Si rrjedhim duhet të cekim se macët mund të sterilizohen pas moshës 7 mujore, pasi që është mirë që në periudhën e parë të kalojnë ciklin e parë të periodave të tyre, të shumëzimit të tyre, mirë po pas saj mund të kemi kohën optimale dhe ideale për sterilizimin e macave. Me sterilizimin e macave, përveç benefiteve të cilat ne i përfitojmë në kontrollin e numrit të macave, dhe më thonë të koteleve të reja, ne përfitojmë edhe një shëndet më të mirë për macën tonë. Vlen këtu të theksohet se me largimin domethënë të sterilizimit të macës, ne përfitojmë një përqindje shumë të lartë të shëndetit, sidomos në sëmundje të cilat mund të shfaqen me kalimin e moshës tek macet. Këtu flasim për sëmundje të cilat nuk janë të shërueshme, flasim për sëmundje të cilat janë benigne ose edhe maligne, si tumore të ndryshme të cilat mund të shfaqen në pjesën e organeve gjinitale tek macet, po ashtu edhe në pjesën e gjive tek macet. Dhe mund të themi se sterilizimi përveç që është shumë i shëndetshëm, gjithashtu është një mënyrë shumë e mirë që macet të jenë më të rrujtura, më të shëndetshme dhe më të kujdesme sidomos në pastërtinë e tyre gjatë periudhës së bashkëtesës me ne. Sterilizimi përveç që është i shëndetshëm për macen, për gjatësinë e saj, për mbrojtjen nga sëmundjet të cilat mund të paraqiten në moshën madhore, gjithashtu edhe kontrollon numrin e macëve në përgjithësi. Macët të cilat janë të pasterilizuara, vlen të ceket, fillojnë që të urinojnë në për pjesë të ndryshme të shtëpisë, sidomos në pjesët e largët, ashtu të themi pjesët këndore të larguara nga mesi i shtëpisë, duke munduar që ta shënjestrojnë territorin e tyre për të ftuar maqorët që të shumohen. Pra kjo paraqet një problem shumë të madh, sidomos për macët të cilat i mbajmë brenda në shtëpi, dhe është një telashe e cila është mirë që të evitohet më herët duke sterilizuar macën paraprakisht. Po ashtu edhe për maqorët, vlen të ceket që sterilizimi i tyre mund të kryhet pas moshës 5 mujore, 6 mujore, pasi që në fillim na vijnë një sasi e hormonëve të cilat prodhohen nga testisët dhe rrjedhimisht që krijohet një masë muskulore dhe maqorri ta merr atë formën e vet maskullore dhe dominante të pamjes së tij. Me sterilizimin e maqorrit ne përfitojmë përveç tjerash një shëndet të plot për sëmundjet gjinitale, domethënë e menjanojmë si sëmundjet infektive ashtu edhe tumore të ndryshme që mund të shfaqen njëjt sikurse të macet në moshën madhore, po ashtu maqorrat përfitojmë edhe një higjienë më të mirë. Pasi që sidomos të maqorët, urinimi shpesht në përvende të ndryshme të shtëpisë paraqet një problem jashtëzakonisht të madh për pronarët ose për ne si mbajtës të macave brenda në ambientin ku ne jetojmë. Si përfundim mund të themi që sterilizimi i tyre paraqet vetëm dobi dhe të mira si shëndetësore ashtu edhe higjienike në ambientin ku ne jetojmë. Me kaq edhe po përmbyllim këshillën për sot, mirëmbeçje deri në këshillën e radhës. Kjo ishte të ra që kemi përgatitur për sot. Deri javën tjetër, mirëmbeçje.